Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se erdhët. Jemi drejt për së drejti në ekranin e televizionit kombëtar Klan. Dhe nisim sigurisht programin e sotëm me një lajm që na ka trishtuar të gjithëve, që në mëngjes apo ai u bë publik për të gjithë shqiptarët anë mban, kudo ku ndodhen. Një lajm që na trishtoi të gjithëve. Të mdhenj dhe të vegjël. Është ndar nga jeta pikërisht kolosi i letrave shqipe, ai që e ka ngjitur letërsinë shqiptare në maja të rëndësishme botërore, ka qenë shkrimtari më i përkthyer në botë, gjeni i letrave shqipe pa diskutim, shkrimtari më i madh, shkrimtari një legjendë gjallë, një histori e gjallë, për këtë që ka pasur mundësi ta takoj dhe të bashkëtoj me të, le të themi, për çm bashkohës të tij, i madhi Ismail Kadare. Fizikisht nuk është më, por sigurisht vepra e tij e jashtëzakonshme, vepra e tij e madhe, gjeniale, e bën atë të përjetshëm. Ne sot do të flasim pikërisht për këtë ngjarje dhe për Ismail Kadare, të madhin Ismail Kadare, i cili në fakt është një lajm i cili ende duket i pabesueshëm, sepse në momentin që kalojnë ditët e dhimbjes dhe të trishtimit, jam e sigurt që Ismail Kadare do të jetë sërish njësoj në bisedat tona, në mendjet tona, në shpirtin ton si një shkrimtar i madh i letërsisë shqiptare, absolutisht bashkosi, shkrimtari i letërsisë bashkohore më i madh dhe që ka një kontribut të jashtëzakonshëm në letërsinë, në historinë, në kulturën shqiptare. Ne do ta nisim fillimisht me një material i cili na bën dhënë një përmbledhje të lajmit të ngjarjes së ditës së sotme dhe më pas do të jemi në studio për të folur për të. Ndjekim. Gjeniu i letërsisë shqipe, laureati i çmimeve më prestigjioze të letrave në rang ndërkombëtar, shkrimtari Ismail Kadare mbylli syt përgjithmonë mëngjesin e kësaj të hënë në Tiranë në moshën 88 vjeçare. Ismail Kadare është shkrimtari më i mirë i letërsisë shqipe, ndër shkrimtarët më të mirë të letërsisë botërore bashkohore dhe autori më i përkthyer jashtë vendit, fituesi disa çmimeve letrare ndërkombëtare dhe i nominuar me 10 herë për çmimin Nobel. Një mendje brillante dhe një kontribut i jashtëzakonshëm për kulturën shqiptare, Ismail Kadare lindi më 28 janar 1936 në Lagjën Palorto të qytetit të Gjirokastrës. Vokacioni i tij për letërsinë zuri fill në moshë të hershme ku krimtërin letrare e nisi që në vitet e gjimnazit me vëllimin frymëzime djaloshare në vitin 1954 për të mbetur një kuptim i gjithëhershëm në jetën e tij. Ishte viti 1958, kur shkrimtari Ismail Kadare mbaroi studimet në degën e gjuhës së letërsisë në Universitetin e Tiranës për të vazhduar më tej 2 vite studimesh në Institutin e Letërsisë Botërore Maxim Gorki nga viti 1958-1960 në Moskë të Rusisë. Botuar në vitin 1963, vlerësuar nga gazeta e njohur e Parisit Le Monde si një ndër 100 librat e shekullit 20 gjenerali i ushtrisë së vdekur, është një ndër kryeveprat e tij e cila pati jehon dhe për te vendit, duke arritur të përkthehet në 33 gjuhë të botës. Në vargun e publikimeve të pandërprerë, romani Kështjella, botuar në vitin 1970, Kronik në gur, Dimri vetmi së madhe, Kukulla, romani alegorik nën punë si pallati të ëndrave, në vitin 1981, vëllimi poetik Kristal, Prilli thyer, Darka e gabuar, Kush e solli Dorontinën, Përbindshi, janë disa nga veprat më të rëndësishme në kolanën e gjatë të krimtarisë së Kadares. Etnograf sarkastik, romancier me epikën dhe groteskun e veprave të tij, Ismail Kadare eksploroi mitet dhe historinë e vendit të tij, duke zbërthyer mekanizmat e një të keqe universale, siç ishte totalitarizmi, i cili gjen shprehje në vepra të ndryshme të tij si Piramida, romani alegorik nën punë si Pallati të ëndrave të tjerë. Një jetë ndër mes Tiranës dhe Parisit për një periudhë të gjatë kohë pas protestave studentore në dhjetor 1990, shkrimtari Kadare u zhvendos në Francë për të rikthyer në atë dhe pas zhvillimeve të para demokratike. Një martesë kurorzuar më 20 tetor 1963, baba e dy vajzave të mrekullueshme të suksesshme Gresa dhe Besiana, Ismail Kadare është i martuar me Elena Kadare, shkrimtarën dhe bashkustaren e jetës së tij, e cila ndër vite ka treguar se është prokrasja dhe mbështetja e tij më e madhe, njeriu që ndihmoi dhe i qëndroi pranë gjatë gjithë jetës së tij. Kandidat disa herë për çmimin Nobel në letërsi, me vargje poezi dhe krimtari në prozë të pavdekshme në Olimpin e veprave të tij, Kadare është vlerësuar shpesh në radhët e shkrimtarëve botërisht të njohur, sikurse Gabriel Garcia Marquez, Gunter Grass dhe Milan Kundera.
Ndërruar me disa çmime ndërkombëtare në 2005-ën, Katare fitoi çmimin ndërkombëtar Man Booker Prize, ndërsa ishte kandidat pretendent dhe për vitin 2024 me librin Kurzunduesit Grinden, i cili u vlerësua si një meditim letrar magjepsës mbi Rusinë Sovjetike, autoritarizmin, strukturat e pushtetit në një periudhë shkrimtarësh të mëdhenj. Më 20 tor 2009, Ismail Katare u bë i pari shkrimtar shqiptar që fitoi çmimin Princi i Asturias për letërsinë. Në vitin 2019 fitoi çmimin ndërkombëtar të letërsisë që njihet dhe si Nobel i Amerikan. Ismail Katare është dekuruar nga Presidenti i Republikës së Shqipërisë me Urdhrin Deri i Kombit dhe nga Shteti Francez me Urdhrat Kryqi i Legjionit të Nderit e Oficer i Legjionit të Nderit. Autor i 10 romaneve, poezive dhe eseve, ashtu siç prej dhe vetë shkrimtari Ismail Katare përsa jetoi, letërsia dhe arti krijues ishin dashuria më e madhe e jetës së tij, një rrugtim i nisur natyrshëm, vepra dhe kolana e pasur e të cilit edhe pas humbjes së tij do të mbetet një kujtim i pavdekshëm i figurës dhe krijimtarisë së tij në trashëgiminë e kulturës shqipe ndër shekuj. U prej në paqë, shpirti ti dhe sigurisht mushëllimet tona e shkojnë familjes, Helena Katarez, dy vajzave të ti, dhe gjithë të dashurve dhe të afërmve. Ndërkoj që për të folur për Ismail Katarez sot në studio, unë kam një tjetër mik të ti, një cili në fakt gjithmonë ka folur me shumë admirim për Ismail Katarez, është gazetari mirë njohur, por njëkohësisht edhe shkrimtari, Blendi Fevziu. Mirë se erdhet, falenderoj që je sot në studio. Blendi, dua të flasim pak për Ismail Katare, si e ke njohur ti personalisht, po fillimisht dua ta nis me postimin tënd sot në Instagram, në rrjetet sociale të gjithë në një farë mënyre postuan një mesazh në rrjetet sociale, por pa dyshim do të kesh shumë për të thënë edhe në programin tënd opinion me siguri më vonë. Lamtumir Ismail Katare, ke shkruar ti. Lamtumir njeriu që bëre krenar kombin me genialitetin tënd. Lamtumir njeriu që më frymëzoi që në fëmijëri dhe që doja gjithë jetën t'i ngjaja. U prehsh në paqe. Ky është postimi i mëngjesit, që është reagimi i parë kur ti përballesh me një fakt që nuk që është natyrisht i pritshëm se dikur e mendon që një ditë do ndodh, por kur dita vjen gati nuk e beson. Po pak më parë unë kam bërë një postim dytë ku i kam kërkuar shtetit shqiptar i cili duhet të organizojë ceremoninë shtetërore në këtë rast. Dhe më sa di unë janë në mbledhjen për ceremoninë që Ismail Katareja mos varroset në varrezat normale, po të varroset në varrezat e liçenit artificial, ai që quhet një lloj altari i kombit ku janë dy vëllezërit Frashëri dhe ku është dhe busti i vllajit tretë Sami Frashërit që është rreth cilit s'kan ardhur në Shqipëri, Faik Konica dhe Mitat Frashëri. Ismail Katareja është intelektuali më i madh që Shqipëria ka nxjerrë në historinë e saj, i vetmi intelektual me përmasa ndërkombëtare, domethënë ne flasim për intelektual shqiptar, por Katareja ka qenë intelektual nivelit botëror, është i vetmi që konsiderohet një nga intelektualët më të mëdhenj të shekullit 20 nga shtypi ndërkombëtar dhe askush tjetër nuk e ka nderuar më shumë emrin e Shqipërisë dhe nuk ka ngritur më shumë kreditet e asaj që mund të quhet letërsia, por edhe imazhi i Shqipërisë sa Ismail Katareja. Kështu që ai meriton të varroset në një altar të veçantë së bashku me personazhe të tjerë të cilët kanë një ndikim të rëndësishëm në historinë e Shqipërisë. Si ke njohur ti vetë personalisht Ismail Katare? Më kam njohur, ka dy lloje njohjesh me një shkrimtar. Njohja e parë është ajo që vjen përmes veprës tij, dhe zakonisht kjo është edhe më klasikja që e kam njohur shumë herët, mbaj mend prindrit e mi diskutonin gjithmonë për Katarein, flisnin për librat e tij, kam filluar të lexoj shumë herët, kujtoj që duhet kem qenë diku në vitet e fundit 8 vjeçares kur isha filluar të lexoj veprat e para, por në gjimnaze e shoh më të konsoliduar raportin me të. Në gjimnaz isha i mahnitur nga vepra e Katares. Ndërkohë kam njohur personalisht, kam takuar në to takimet e studentëve, i kam dhënë dorën ose i kam folur në një fjalë, por kjo nuk është takim, nuk quhet takim, por se ishin takimin e parë fizik, e kam bërë në fillim, ai u largua në tetor 24 tetor 25 tetor vitit 1990. Në vitin në janar të 91-shit, sa kishte ndodhur lëvizja studentëve, i çova një letër gjatë, cilën e kam në arkivin tim, me Remzi Lanën që shkonte në Paris. Dhe Remzi u kthye me një libër të Ismail Katares nga një dhjetor në tjetrin, që ma kishte dedikuar me një dedikim. Ky ishte kontakti i parë, kështu indirekt. Më pas në maj të 1992-shit, dola për ta pritur kur ai u kthye nga Franca mbasi Shqipëria ishte kaluar në sistemin demokratik dhe organizova takimin e tij të parë me studentë dhe intelektual në atë që ishte dikur ishte Qendra Ndërkombëtare e Kulturës dhe Piramida e Sotme, që ishte takimi i tij i parë i lirë, i hapur dhe i drejtë për drejtë me publikun. Është i regjistruar, një pjesën e kam publikuar në rrjetet sociale 30-40 sekonda, sa është shumë i gjatë, dhe është një nga takimet e para shumë interesante të Katares. Ishte një Katare me një vepër të jashtëzakonshme që vinte për herë të parë përballej me lirinë. Pra ku dhe pyetjet ishin më të lira dhe reagimi i njerëzve ishte i çuditshëm,
dhe ai e menaxhoi në një mënyrë të jashtëzakonshme atë takim, nuk kam për të harruar kur. Më pas kemi pasur raporte shumë miqësore, me përjashtim 2-3 viteve të fundit që edhe shëndeti i tij nuk ishte, që e kam takuar, por nuk kam pasur biseda të gjata, më shumë rrinte i heshtur. Dhe fliste pak për para, kemi pasur biseda shumë gjata, shumë interesante. Është një nga bashkëbiseduesit më të mirë që un kam njohur në jetën time, dhe un kam njohur shumë njerëz. Dhe kam pasur kontakte me shumë njerëz nga bashkëbiseduesit e jashtëzakonshëm. Dhe një njerëz me një diapazon kulturor të jashtëzakonshëm. Përveç sa ishte njëri i këndshëm që dinte të bënte shaka, kishte një lloj autoironie për vetveten që zakonisht shqiptarëve ju mungon, nuk e kanë shumë prezente dhe kjo e bënte edhe më sharmant. Ndërkohë ti thua që njeriu të cilit kam dashur të ngjaj gjithmonë. Pa diskutim, ai ka qenë një nga modelet e para, domethënë stili im, nëse un lexoj sot disa nga shkrimet e mia të viteve të gimnazit, i kam hapur një ditë rastisht dhe viteve të para të fakultetit, janë një kopje e Kadares. Ju e dini që Kadare ka quajtur veten shkrimtar kur kopjoj me dorë Macbethin, që e kishte një libër, e kopjoj me dorë Shakespeare-it dhe tha që u bërë shkrimtar. Në një farë mënyrë edhe unë, pavarësisht se kisha shkruar vetë, nuk kisha kopjuar, ishte zëre se ishte mota mos stili i Kadares. Domethënë fjalët që përdorja vinin nga ndikimi i tij. Po jo vetëm për mua, gjithë brezi im është ndikuar nga Ismail Kadare. Ti sot e ke shumë vështirë të gjesh një përvajtues brezi tim të brezit sipër nesh, po edhe diçka poshtë nesh, që mos jenë ndikuar nga Kadare. Kadare ishte një, përveç se një letrar i jashtëzakonshëm, ishte edhe një pol lirie në atë Shqipëri të viteve të komunizmit. Si ka ndikuar me që jemi tek gjithë brezi, po përmendet, po ndërkohë sigurisht që edhe letërsia jon ka marrë atë. Ja ta them si ka ndikuar, ka ndikuar në një mënyrë të tillë që ajo në letërsi moderne shqiptare, cili ka qenë ndikimi i Ismail Kadares? Letërsia moderne shqiptare fillon me Kadare. Domethënë ne kemi disa tentativa me Mitru Shkutelin që ka disa tregime të jashtëzakonshme, se s'dua t'i hynë hak Ernest Koliqit që është po ashtu i jashtëzakonshëm. Ne kemi disa tentativa në letërsi me, në fal, në poezi me Lezgush Puradecin që janë shumë modern, i kanë interesante, por realisht, letërsia reale, moderne, jo vetëm shqiptare, po në një nivel europian, pra e krahasuar me gjithë Europën, fillon me Ismail Kadaren, fillon me generalin e ushtrisë vdekur, i cili edhe kur publikua në Francë ngjalli një reagim të menjëhershëm dhe vijon pasaj me disa nga veprat e tij monumentale. Nëse më pyet mua, po ky është gjithmonë shikimi personal i imi, se nuk po të flas për kritik. Shikimi im personal është që veprat e tij më të mëdha janë Kronik në Gur, i cili është një nga romanet më të jashtëzakonshme që dhe në perëndim ka pasur një impakt të paimagjinueshëm, është në punë si Pallati i Ëndrave versioni i parë ose Pallati i Ëndrave në versionin e dytë, që e publikoi 78-ën, mos gaboj është 73, më duket është në qyteti Kronik në Gur, dhe më pas vitin mbrapsht që e publikoi në vitin 1985. Janë të treja vepra të jashtëzakonshme që i kanë qëndruar kohës, unë i kam lexuar vonë për të kuptuar realisht se çfarë ndryshimi kishin tek unë, jo tek sa do s'kan, dhe ishte, nuk kishte asnjë lloj ndryshimi, kisha të njëjtën shije estetike, kisha të njëjtën përkundrazë kur lexova në punën e Pallatit të Ëndra, u impresionova se çfarë njohje Ismail Kadare kishte të raportit të mënyrës se si funksionon pushteti, që kur e kam lexuar gimnazist nuk mund ta kuptoja. Kështu që ishte një gjë e jashtëzakonshme. Po në perceptimin ndërkombëtar të Shqipërisë, si ka ndikuar vepra e Kadares? E para, Kadare është shqiptari më i njohur në perëndim, flas shqiptari shqiptar që ka jetuar. Jo, shqiptari më i njohur, është më i njohur edhe sa personazhet politikë që ne kemi pasur pa diskutimin më të vogël. Po ta krahasosh me Nën Terezën, ne quajmë shqiptare, po shqiptare, jo, pa diskutim është. Tani flasim shqiptari i edukuar dhe i rritur në Shqipëri. Jo, në Shqipëri, se këtë quajnë showbiz. Flasim shqiptar të edukuar dhe të lindur, të edukuar, të shkolluar dhe me aktivitet në Shqipëri. Nuk ka asnjë dytë sa Ismail Kadare dhe kjo është zyrtare dhe me statistika. Është shqiptari më i njohur në botë në mënyrë absolute. Përmendet edhe Nën Tereza, por Nën Tereza shqiptare me origjinë, nuk ka pasur aktivitet në Shqipëri. Ne flasim për një njerëz i cili vjen si produkt tipik shqiptar. Dhe si produkt tipik shqiptar, Ismail Kadare ishte shqiptari më i njohur, ishte një prej shkrimtarëve më të mëdhenj të shekullit, ishte kandidati për çmimin Nobel shqiptar në më shumë se sa 15 raste në atë grupin më të vogël të çmimit Nobel, që prej vitit në mos gaboj 1980, kur ka qenë ideja e parë që i mund të merrte Nobelin, pra për 40 vjet ai ka qenë më shumë se 15 herë, pra 1/3 e këtyre viteve ka qenë kandidati i afërt për çmimin Nobel, është përkthyer në 45 gjuhë të botës, sa s'ka asnjë tjetër, është padyshim antar i Akademisë franceze që është një prej akademive më të rëndësishme të botës,
Kështu që është një personazh dhe fitusi të gjithë çmimeve. Oficeri i madh i legionit të nderit. Ato janë çmime që i ka marrë nga çdo shtet kadare. Oficeri i lartë i legionit të nderit, oficeri i legionit të nderit e ka marrë në fillim nga Hollandi, ka bërë një ceremoni në pallatin Elize Hollandi për kadaren. Ka mbajtur fjalim të gjatë për të, pastaj Macroni që mbriti këtu. Hollandi ka bërë... Dhe fundacioni që ka mbriti spanjolë dhe ata e kanë... Jo vetëm ajo, ato janë të gjitha, është një prej princesturjes, një prej çmimeve të rëndësishme spanjolë, ka marë Man Booker Prize, që është po ashtu një nga çmimet më të rëndësishme botërore, dhe me përshtim të Noblit, Ismail Kadaraj ka marë gjithdo çmim të rëndësishëm botëror sot që ka bërë. Miqimi tek Nobili, si mendon, e kishte... Po dëshirë me meriton, shumë të e përsi. Jo, a i sigurisht që e meriton. Unë kam biseduar shpesh me të... Dhe vazhdojmë besojmë që a i du të amarë një ditë, po është të amarë pas dekes? Jo, s'ka, nuk jepet pas dekes. Nuk jepet pas dekes. Është pa nuk jepet, por a i e mbylli kapitullin me Nobilin dhe a i vetë e kishte sqaruar të. Unë kam pyetur disa herë për Nobilin, nuk reflekton dhe nuk kishte asnjë. Ato nuk e kanë problem dhe nuk është. Jo, e merrte me një shpërfillje, merrte me një lloj shpërfillje sa herë kemi folur. Problemi më i madh ishte të kuptoje se pse ai nuk e mori Nobelin, që e meritonte, Si gjithë bota e përmendte këtë si fakt, që shkrimtar shumë në nivel më të ulët se Kadareja kanë fituar Nobelin po ashtu. Kishte një sër pikpyetësh, kishte një sër teorish. Një nga teoritë ka qenë edhe vet ndikimi, pati shumë letra që shqiptarët bënin kundër Kadares, një nga gjërat që ndodh që ai të mos merrte çmimin Nobel. Pati një problem që mund vinte nga lobi hebre që në momente të caktuar nuk keqen dakord me të, po këto ishin të gjitha teori konspirative, askush nuk e di se çfarë ndodh brenda sa juristë së vogël të çmimit Nobel dhe Kadareja që prej vitit 1991 kur dukse ishte momenti fundit që ai mund ta fitonte 91-92 e kishte humbur si thua edhe kuriozitetin më për Nobelin. Është për të theksuar fakti që pas vdekjes nuk u jep ka Nobeli dhe këtë disa personë nuk e dija, që nuk pas ka shanse. Nuk ka asnjë rast. Një mundësi e humbur le të themi në këtë rast për shqiptarët, se për Ismailin vetë ndoshta s'ka qenë shumë problem. Diçka e tillë, por ne kishim edhe ne dëshiruar shumë që Ismaili të vlerësoj me një çmim të tillë. Mirë, në lidhje me intervistat e shumta, ka dhënë plus intervista. Rreth 15 intervista. 15 intervista ke marrë gjithsej, ëh? Gjithsej, të gjata flas. Të gjata. Çfarë ke fiksuar më tepër nga ai? Një nga intervistat më interesante është e vitit 2003 kur ai ka rrëfyer për herë të parë ndoshta vetë me jetën e plot, që nga lindja e tij, kujtimet e familjes për atë dhe deri në atë vit që ka dhënë intervistën, që është dhe intervista më e plot e Kadares, është e jashtëzakonshme. Në fakt një më të bukurat, më pas ka pasur një intervistë po aq interesante në 2006, kur ishte në qendër të akuzave, sherrëve, gjërave që unë kam marrë në apartamentin e tim në Paris, ishte një intervistë e jashtëzakonshme. Është një nga intervistat më të rralla që Kadareja ka bërë në jetën e tij. Ishte një intervistë që tha unë ky jam, kshu e kam veprën time, çdo gjë e kam thënë në vepër, unë nuk pres të jap përgjigje çdo njeriu në rrugë, kushdo më gjykon me veprën time. Në fakt është gjëja më sublime që një krijues bën. Krijuesi flet me vepër, nuk flet me thashë themë rrugësh. Absolutisht. Në fakt pikërisht nga intervistat që e ka dhënë për ty, kemi shkëputur vetëm disa fragmente dhe ndoshta mund t'i komentojmë së bashku. Dua tani së pikërisht me të parën, kur ai ka folur për familjen. Është një fragment që flet për familjen e tij, është intervista e vitit 2003, e ke marrë për krishtlindjen në dhjetor të 2003-shit. Le ta shohim një fragment. Unë jam nga një shtëpi e vjetër gjirokastrite, nga ato që quhen familje, si thua, rënjës të vjetër të qytetit, nga një shtëpi e shtëpia ka qenë e madhe, nuk do të thotë se ka qenë edhe ka është i njëjti nocion familje e madhe, shtëpi e madhe, por në Gjirokastër zakonisht shtëpitë ishin të mëdha. Kështu që vetvetiu ne shkrihen këto dy nocione. Qytetar Gjirokastrit i Mirfillit do të thotë ndër të tjera kishte edhe një shtëpi të madhe me një kronik pak a shumë të që e dinin të gjithë, me një lloj historie, me një lloj biografie. Familja ime bënte pjesë në këto familje të vjetra Gjirokastrit. Fragment ku ai ka folur për familje. Ai ka folur për familje, ka folur edhe në veprën e tij, kronik ngur është një himn drejtuar njerëzve të cilët kanë ndikuar në fillimet dhe fëmirinë e tij. Ishte ka lindur një familje ku siç thot ai babai ishte pak i rrept, ishte një familje pak më kështu ndërsa nga nëna ishte një familje më e zënë nga ana ekonomike, është rritur në një qytet të jashtëzakonshëm. Ai vetë fillon atë thot jam rritur në një qytet ku po të bie në rrugë në kanal, nuk bie në kanal, por bie në çatin e shtëpisë tjetër. që e përmend, i ka ngritur një monument Gjirokastër së papërsëritshëm, unë nuk e di nëse dikush tjetër mund të arrinte ta përshkruante në mënyrë aq mjeshtrore. Po Ismaili në përgjithësi e ka nuk e ka fshehur faktin që formimi kryesor i tij kanë qenë vitet e fëmirisë në Gjirokastër. Vitet e fëmirisë hershme, të adoleshencës, të rinistia ju largua nga Gjirokastër në moshën 18 vjeçare,
basi kishe publikuar vëllimin e parë me poezi, që në atë kohë ishte shumë e vështirë ta bëje, Frymëzimet Djeloshare në Mosgaboj, lirikat e para, dhe më pas u erdhi në Universitetin e Tiranës, studioj 4 vjet, pati mundësinë të shkonte në Institutin Gorki, që është instituti më i lartë i krimtarisë letrare të Bashkimit Sovjetik të asaj kohe, krijuar nga Bashkimi Sovjetik, jetoi 2 vjet në Bashkimin Sovjetik, në atë kohën që ai e quante Dalldin e tij, që donte tikte, historia e tij shumë e bukur është tentativa për t'u arratisur në vitin diku në vitin 1962 në Prag. Ai tregon që shkoi në Prag bashkë me një delegacion shqiptar dhe nga që donte të shkonte Bashkimi Sovjetik ku kishte kryer ato 2 vjet, ku kishte disa histori dashurie të tjera, u shkëput nga grupi dhe shkoi në një hotel përballë ambasadës sovjetike që të shkonte për të paraqitur ose ndoshta dhe u paraqit, duhet ta kujtoj tamam. Dhe pastaj shkoi të priste, por aq shumë e zuri malli sa e la atë hotelin dhe u kthye prapë. Dhe siç thoshte ai, personi që po mpriste në dhomë, me të cilin duhet flinte, ishte Wilson Kilica, i cili tha, mendova kur u vonove që ti do rratiseshe, por nuk i thash asë njeriu. Pra, nuk e tregoje, u këthyë në Shqipëri dhe për fatin ton shumë madhë, se po të ishe lerguar në Bashkimin Sovjetik, ndo shta bebra ti, do ishte tretur. Nuk e dim, se këtë se dim, po duhet ishte tretur, a i la një korpus që është i pashlyshëm në letrat Shqipe. Do më thënë, a i kalën korpusin më solid të letërsis dhe të artit shqiptar në këto 150-200 vjetë. Është në një fragment tjetër, ai ka folur në një intervistë të 98-s, dhënë sërish për programin Opinion. Kadare, ju e keni shkëputur një pjesë dokumentare ndoshta për Franz D, ku ai ka folur për raportin me Enver Hoxhën. Të dëgjojmë një fragment dhe më pas ta komentojmë në studio. Çfarë dëni keni pasur me Enver Hoxhën? Përse përket fillimit të pyetjes, unë nuk e kuptoj, unë kam jetuar në këtë vend. Një shkrimtar shqiptar. Mos e kuptoj se si mund të isha shkrimtar shqiptar dhe të mos kisha lidhje me këtë sistem politik që ekzistonte këtu. Në çfarë? Të gjithë populli shqiptar ka patur një raport me regjimin e vet që kishte. A jeni penduar për portretin që i keni bërë Enver Hoxhës në dimrin e vetmisë së madhe? Jo, nuk jam penduar. Jo për kokëfortësi e them këtë gjë, as për një bindje politike të majtë ose të djathtë, absolutisht, por ky roman lindi si i tillë. Sigurisht që intervista vazhdon dhe duhet ndjekur në arkivat e Opinionit, por si do ta komentoni këtë marrëdhënie? Kjo është intervista e parë drejt për drejt televizive e Kadares. Unë kam qenë 29 vjeç, ai ishte kthyer në Shqipëri mbas ngjarjeve të 97-s, ndërkohë kishim një raport miqësor, kisha vizituar disa herë në Paris. E këshim por, raporti me Enver Hoxhës me Kadaren është pjesa më e diskutuar historisti. Kadareja ka takuar vetëm një herë vetë me Enver Hoxhën, tek për tek, po flasim në takim personal. Takimet e tjera kanë qenë takime për kongrese, kuvende, dhënje dore, shtrëngim dore në një fjalë. Është një takim, mos gaboj diku rreth vitit 69-70 duhet jetë. Ai po shkruan të dimrë vetëmisë madhe, kështë kontaktuar me bashkëshorten e Enver Hoxhës për të vënë dispozicion arkivat e Moskës. Ajo efton për një kafe në shtëpi, ai shkon bashkë me vajzën e madhe. Dhe si thot, troket dera një moment, hyn diktatori, vetëm koka e diktatorit, i cili thot, a ju shqetsoj një minut, vjen, ishte shumë njerëzor, thot, dhe pasaj tha, a mund të ulem pak me ju, ajo ulje zgjati 2 orë, në fakt, dhe gjithë biseda, si që përmënda i, dhe në fakt, si që përmënda edhe e vej, ishe veja e Enverogjës, ishe bashkërët e Enverogjës, e cila po ashtu e ka shkruajtur më pas të takim, gjithë biseda është bërë kryesisht rreth Gjirokastrës dhe më pak rreth takimit të Moskës të dhe një partive të vitit 1961, për cilin Kadare do shkruante. Ky ka qenë vetëm takim, siç thot Kadare kishte një nostalgji për Gjirokastrën, folën për sokakët. Kjo për arsye shtëpia e Kadares dhe shtëpia e Enver Hoxhës lidhen të dyja nga sokaku i të Marrëve. Domethënë kjo është rruga që i lidh, nga dhe Kadare thoshte me të qeshur që dytë më të marrët e Shqipërisë nuk mund të lidhte një rrugë me një emër tjetër, por pra kishin kujtime të përbashkëta, jo, sepse ata kanë diferencë të madhe kohore, kanë rreth 18 vjet diferencë midis, 28 vjet diferencë midis njëri tjetrit, por gjithsesi ai kishte një nostalgji për Gjirokastrën dhe kaq ka qenë takimi i tyre. Nuk është që Ismail Kadareja ka qenë një njerëz i afërt i Enver Hoxhës që shfrekuentoi vende. Ky është i pari dhe i vetmi takimi Kadares me Enver Hoxhën. Po Enver Hoxha, si mendon ti në lidhje me Ismail Kadaren? Enver Hoxha ka pasur mendime, jo, unë tani jam shumë i qartë për çështjet e Enver Hoxhës me Kadaren, sepse 3 vjet më parë kam gjetur arkivi shtetit, më ka sjell dokumentat më private që janë bisedat në zyrën e Enver Hoxhës vitit 81-82, 82-shin, kur ai flet për një moment të arrestimit të mundshëm të Kadares,
mbas eliminimit me Meçeut, është shumë i qartë, ai thotë ta arrestojmë sot, por pastaj ndodh diçka e çuditshme, ai merr një vendim të nesërmen i rithret njerëzit që ka thirrur, ku ishte Kurani Sai, mos gaboj Ramiz Alia, dhe është shumë e çuditshme se Enver Hoxha thotë ta arrestojmë Ramiz Kadaren, dhe Ramiz Alia thotë ta arrestojmë. Pastaj thotë apo mos po bëjmë ndonjë gabim duke arrestuar se do t'i japim perëndimit një disident, dhe Ramiz Alia thotë ke të drejtë se mund t'i japim perëndimit një disident. Pra Ramiz Alia përsëriste fjalët e Enver Hoxhës. Enver Hoxha nuk donte t'i jepte një disident shqiptar perëndimit. Ai e dinte që Franca po priste këtë. Në atë kohë Bernard Arnault, i cili u nda nga jeta pak ditë më parë, pak muaj më parë, njëri prej shkrimtarëve gazetarëve më të mëdhenj francez bëri një artikull ku deklaroi që ne nuk duam kokën në pjatë Ismail Kadares, por ne duam Ismail Kadaren të gjallë në takimin e Parisit, që ishte një takim shkrimtarësh. Shkrimi u botuan Le Monde dhe ngjalli shumë reagime. Ismail dhe Enver Hoxha donte të jetonte me idenë që populli shqiptar ishte i lumtur me të, nuk donte asnjë moment të jepte perëndimit idenë një disidenti brenda Shqipërisë si kontestonte regjimin e tij. Kështu që Kadare shpëtoi pikërisht për hir të kësaj gjëje. Interesante. Dhe kalojmë në një tjetër moment, sërish një tjetër fragment që shkëputur nga intervistat e dhëna për opinionin, është në 28 tetor të 2010-s në një tjetër intervistë ku ai flet për largimin nga Shqipëria. Le ta shohim. Gjithjetër. Takimet i kishit kërkuar ju apo Ramiz Alia? Ose ka qelluar diçka e tillë që unë do të përfitoja nga një takim për të folur gjatë me të. Shkova me gjaftësi, kisha madje kam ende sot, kam në arkivat e mia kam shënime të pyetjet do t'i bëja. Kam 10 faqe me të gjitha pikat që do bisedoja me të. Domethënë me gjaftësi i kam menduar të gjitha. Dhe në çastin që un kam marr letrën e tij, i kam thënë ti me shoqja Elenës që ne duhet të ikim nga ky vend më njëherë. Sepse këtu nuk ndryshon asgjë. Dhe tikim, domethënë un dua të gjej një tribun të them këto mendime. Kjo që ikim domethënë jo. Ishte e pamundur që këto mendime ti thoshit në Shqipëri publikisht? A, e pamundur absolutisht. Jeni i bindur për këtë? Absolutisht. Si mund thuaj në Shqipëri që shefi i sigurimit filani me emër Zyliftar Ramizi e urrejnë gjithë Shqipëria sepse torturon njerëz. Si do komentoj këtë moment? Jo, patyshim, jam absolutisht dakord me të. Unë kam ndjekur, i kam gjetur gjithë dokumentat sekrete të sigurimit të shtetit, të cilat janë marrë me ikjen e Kadares. Kadareja bëri një tentativë për ta bindur Ramiz Alin për disa ndryshime, aq sa mund t'i flitet një diktatori, se nuk do të flasim me. Ramiz Alia ishte refraktar në bisedën me Kadarejën. Unë kam biseduar dhe me Ramiz Alin. Ramiz Alia pretendonte që Kadareja ishte i parakoshëm, sepse vaji kishte një grup madh konservatorësh mbrapa. Kështu që Kadareja vendosi që pasi takimi që ka zgjatur rreth 3 orë ca sipas të dhënave që dalin nga shënimet e shërbimit sekret që merre me sigurinë e Ramiz Alis, ka zgjatur rreth 3 orë ai takim. Mbas atë takimi Kadareja ishte i paprekshëm, për Ramiz Alia nuk i bënte dot gjë Kadares, por nga ana tjetër Kadareja nuk e ndikonte dot në Ramiz Alin, kështu që ai vendosi tikte, siç thotë. Është edhe një episod tjetër në takimin me intelektualet, ku ai gati e shpërfill Ramizin. Ramiz Alia i thotë ti ç'mendim ke për pluralizmin, ai thotë nuk i di mirë këto gjëra, pra s'donte të fliste, dhe Ismail Kadareja u larguat disa ditë mbas takimit me intelektualet që ishte në 11 gusht të 1990-s, kërkoi strehim politik në Francë. Kërkimi i strehimit politik nga Kadareja e përmbysi komplet historinë e zhvillimeve demokratike në Shqipëri, sepse që nga ai moment në Shqipëri u bë e qartë që regjimi do binte. Absolutisht. Një fragment tjetër, në fakt edhe pse minutat fluturojnë në lidhje me Kosovën. Kadareja dhe Kosova, një fragment i shkurtër nga një intervista që ai ka dhënë, është shprehur se Kosova është Shqipëri dhe një ditë e gjitha kjo tref do të marrë emrin e vjetër të saj. Kështu është shprehur Kadareja për Kosovën. Ai kishte bindje këtë. Dhe mbulim është një foto. Ai kishte bindje këtë gjë. Si e mendon këtë? Ai kishte bindje këtë gjë, ai ndikoi shumë për Kosovën. Raportet e tij kanë qenë me ulje, me ngritje me liderët e Kosovës. Mund të kujtoj vetëm një moment, një detaj. Në mars të vitit 1999, Hashim Thaçi, që kryetari i delegacionit shqiptar të Rambujes, kërkoi të takonte Ismail Kadaren. Madeleine Albright, sekretare amerikane e shtetit, e kishte telefonuar personalisht për t'i kërkuar ndihmën e Kadares për të bindur delegacionin shqiptar që të firmoste marrëveshjen e Rambujes. Siç thotë Thaçi, unë nisa thotë për pallatin e Kadares dhe rrugës mora një lajm që mishin vrarë disa prej shokëve të mi dhe disa luftarë të UÇK-s, një lajm shumë i trisht, por ai thotë gjeta fuqi dhe mora vendimin që të shkoja te Kadareja. Shërbimi sekret kishte rrethuar gjithë lagjen, sepse vinte një person që ishte me rrezikshmëri të lartë, domethënë ki kërcënim të lartë. Hyri, biseda ishte shumë edhe, thotë Hashimi, ai më lehtësoi, thotë dhe më tha, ju keni në dorë të ardhmen e shqiptarëve, ju nuk mund t'i bini me shkelm
një ofertë kaq të mirë të perëndimit dhe marrveshja Rambujes shoi pasaj në hapjen e në çlirimin e Kosovës. Ai është qytetar nderi, qytetar i Kosovës me pasaportë dhe e ka marrë të në formë nderimi, pra jo se ka jetuar në Kosovë, jo se ka zbatuar rregullat, dedikuar pra dhënë nga akorduar nga presidentja e Kosovës Vjosa Osmani tashmë së fundit, cila e ka dorëzuar dhe në dorë. E bukur. Me veprave të Kadares, cila është e para që do të thotë? 3 kronik në gur, në punë së pallatit të ëndrave, së pallatit të ëndrave dhe viti mbrapsht. Më bëri sot përshtypje madje kur po flisim në telefon edhe ta thash, në momentin unë kisha marr lajmin pak më herët, po pran kisha një grup vajza shumë të reja, ishin 12-13 vjeçare dhe më ndodhi që i dëgjova kur e morin vesh lajmin e ndarjes nga jeta sot të Ismail Kadares. Dhe habia e tyre dhe mënyra se si përjetuan më bëri shumë përshtypje. Pra e përjetuan shumë fort. U habita sepse ishin shumë të reja. Po çlloje të rrie me ndjesie ndaj Kadares. Buja Rudhri i cili është Buja Rudhri që është dëshmia më e mirë e tij. Do të mësojnë rreth tij. Do të thotë që kishte pafund të ri që vinin për të bërë foto me të sa e rulej dhe kjo ishte një nga ritualet që në kafen ku e pinte gjithmonë kafen e mëngjesit. Në çdo takim që un kam në universitet ka pyetje për Kadares në mënyrë absolute. Sepse vepra është vepër. Nëse ti do të referohesh letërsisë shqipe, nuk mund të mendojmë që ne kemi të rinj të palexuar, është kundërta. Ka të rinj që lexojnë shumë, ka të rinj që janë shumë të vëmendshëm, siç ka të rinj që se kanë atë dimension, kështu që Kadare Beyond mbetet një prej pikave të referimit dhe në gjykimin tim do mbetet për një kohë të gjatë. Përderisa Shqipëria të ketë një intelektual të dytë të nivelit të tij, ai do mbetet i papërsëritshëm. Po unë të falenderoj shumë. Falenderoj dhe unë që ishta sot, edhe pse një ditë të trisht, duhet të shpreh ngushëllimet familjes, ti, bashkëshortes, vajzave dhe çdo njeriu i cili qoftë në një moment caktuar të jetës tij, në diktaturë apo në demokraci, e ka lumturuar me veprat e tij. Të falenderoj që ishe këtu me ne sot. Faleminderit. Kemi publicitet, themi shpejt. Jemi kthyer në studio, do cilim një material tani. Një voks kemi përgatitur me qytetarët të Tiranës sot, pikërisht në këtë ditë të humbjes fizike të Ismail Kadares. Le të dëgjojmë komentet e tyre. Është një humbje e madhe sepse ai përveç se ishte një shkrimtar shumë i mirë, i cili ka lënë gjurmë jo vetëm në letërsinë shqiptare, por edhe në letërsinë botërore, i përkthyer në shumë gjuhë të botës. Poezitë e tij kanë qenë unike, sa pikashi Uran Biçelç, Kristal, qoftë edhe libra Anata me hëm, Prilli i thyer, Tike udhës së pafundme, ku zbërdhën drurë gjethërënës. Mbi gjoksë pell gjesh tani tundet, i arti medalion i hënës. Lelekët ikën, fill pas teje, si stof i kesh u zbe blerimi, dhe ngjajnë toka pyll i reja me negativen e një filmi. Është një humbje e madhe për gjithë shqiptarët. Kemi 30 vjet që jetojmë në Amerikë dhe u rritëm me Ismail Kadaren dhe një nga arsyet që vazhdojmë lexojmë shumë në Shqip është Ismail Kadareja. Një humbje e madhe për vendin tonë, kuptohet, ishte shkrimtari më i madh që kemi pasur. Një humbje e madhe për letërsinë shqipe. Dihet është nga të gjithë edhe ato që s'kan lexuar si Liberty, që Kadareja është një nga gjigantët e letërsisë shqiptare, me veprat e tij, dimër i madh, koncert në fund të dimrit, kronik nikur. Kujtimi i tij do mbetet, edhe pse ai u largua fizikisht, vepra e tij do frymëzoj dhe do të edukoj. Ne jam këtu sot sepse një kolegu jon ka ditëlindjen sot, edhe është tamam një kontrast shumë i madh. Dikush ka lindur në këtë ditë dhe dikush sapo ikën në këtë ditë. Edhe kjo është edhe arsye sepse ne do t'i marrim një libër të Kadares. Kadare na ka përfaqësu në mbar botën. Gjenerali është një ndër veprat më të famshme ku ai u bë i njohur dhe në Francë. Ai ka lënë gjurmë dhe shenjë tek ne të rinjt, por edhe tek brezat e vjetër që janë rritur me Kadaren. Ismail Kadareja është një nga shkrimtarët që unë kam lexuar dhe do vazhdoj ta lexoj. Kur kam lexuar Prillin e thyer, është shumë i bukur. Është legjenda e këtij vendi. Nuk vjen më Shqipërisë, nuk i vjen më. Ishte një lajm realisht i trisht. Është, mendoj, absolutisht një humbje shumë e madhe për ne, po njëkohësisht është edhe një, në një farë forme, një pasuri e madhe që ai ka lënë. Kadareja është absolutisht një ndër autorët më të mirë shqiptarë që Shqipëria ka patur. Telefonin nga gjumi i rënd dhe i zi, t'je zgjove, me zërin e dashur që dridhej ngrohtësisht, ishte dimër. Unë isha fundosur në koltukët e palëvizshëm pranë vetmisë.
Dhe pas këtij momenti do të kalojmë në një lidhje drejt për drejt direkte tani me Kosovën. Do të flasim pikërisht në fakt për atë që e ka lidhur Kadaren me Kosovën, për dashurinë që e ka shprehur gjithmonë ndaj saj edhe për lidhjen e fortë sigurisht të Kosovës si pjesë e shqiptarisë, edhe ku ai ka besuar që një ditë kjo tref do të marrë emrin e saj. Në fakt, dua ta komentoj këtë moment edhe ndoshta për të folur sigurisht edhe më shumë se si shpërjetuar sot në Kosovë ky lajm me Ndue Ukajn. Jemi në këtë moment në lidhje direkte, shkrimtar, kritik letrar, publicist nga Kosova. Mirëseri dhe faleminderit që jeni me ne sot. Faleminderit juve për ftesën në ngushëllime juve në studio krijuesve familjes Kadarelle, të gjithë shqiptarëve për këtë humbje të madhe dhe të pakompenzueshme. Absolutisht për gjithë shqiptarët vlen ky ngushëllim. Duhet si jeni njohur ju me Kadaren? Si e kujtoni takimin e parë me të? Po, fakt me Kadaren së pari jam njohur përmes veprës ti magjepse letrare, ishin ato kote e randat natëve të zezat të sundimit sërbë mbi Kosovë, kur unë lexoja librat e tij dhe ato kohë ai më dukej një lloj Virgjili në rrath të ferrit nëpër të cilin kalonim ne dhe na dëftonte për herë se pas kësaj nate vjen dita e re dhe vjen liria. Pastaj pas hapjes dhe komunikimit që u kriju mes nesh, unë kam pas fatin dhe knatësin që të pashkutoj me veprën e Kadares, por edhe ta njohë personalisht disë herë. Jam takuar për e të barë në 2008, kur bëtoj romanin Darka Gabuar, isha mjaftiri atëherë dhe po presi autografin, në ndërko a i më thotë se lezëj veprën. Kam lezuar gjëratua dhe më pelqenë dhe unë më mbetem i habitur nga kjo. Pastaj me vite kam pasur disa takime, deri takimi i fundit që ishte para me 14 qërshorë, në shtatakimi i fundit që Kadare kishte me dikon kështu spaku publik, isha në promovimin e librit tim romanit të qendra kumëtare librit, bëtuan nga shtëpia bëtuse u Nufri, më shkruan bujari thotë pas promovimit ju pres bashkë me Kadaren të juvenidia dhe me gëzimin përhershëm të kryusit dhe të dashurusit të letërsisë së Kadares, bashkë me shkrimtarët dhe pedagogët dhe shkrimtarë tjerë që ishin pjesë e promovimit, Belfiore Qosën, Elsa Rakiplarin, Adel Ullurin, Adila Mullajin, bashkëshortën timë dhe fëmit, shkuam dhe takuam Kadaren. Ky ishte takimi i fundit. Në këtë takim, Kadareja ishte shumë i heshtur, vetëm buzëqeshtë dhe sa herë i përmendim do një vepër ti, e kalon të më një buzëqeshtë, më dukej se kjo heshtje dhe kjo reflektim ishte një loj, si temi testamenti për ne që ishim aty, se heshtja e ti do tjetë e përreshme për t'i lën jetë veprës ti madhështore, a i ka kryu një përandurit madhe, letrarin një përandurit, lezusisht shpëndar në gjithanët e botës, sët e kam përcjell me shumë admirim se si bota e artit në të gjitha antë i e vajton veprën, e vajton në shkurin e ti dhe i këndon veprës ti, e paraqet veprën ti si një art i lartë në kuptimin më të lartë të fjales. Kadare është një prej autore më të rëndësishëm të letërsisë Shqipe, pa dyshim më i rëndësishmi, por edhe njëri prej shkrimtarëve më të mirë të Evropës dhe të botës. Ai do të mbetet për herë në panteonin. Për të ndaluar pak të çështja e Kosovës, sepse Ismail Kadare ka qenë ai që e ka ngritur çështjen e Kosovës në nivelet më të larta gjatë kohës së luftës, në strukturat më të larta. E ka lobuar për lirinë e saj deri tek Papa Gjorgj Pali i dytë, madje edhe tek presidenti Francis i kohës, Jacques Chirac në vitin 1998. Çfarë do të thoni ju në lidhje me këtë? Pa dyshim, në rrethin e njerëzve më të mirë tek shqiptarët e Kosovës. Po, pa dyshim në rrethin e personaliteteve më meritore për lirinë e Kosovës është Ismail Kadare, jo vetëm për faktin që ai u bë ndërgjegjja e kërkesave të Kosovës dhe kërkoi po ashtu prej perëndimit që të prek ndërgjegjen e lirisë dhe t'i del ndihmë një popullit të rrëmbruar. Ai edhe me librat të ti, tri këngëzje për Kosovën, sidomos me letër këmbimin e zëmë, si që quen me personalitetet cilat i përmendet me presidentin Bush, Vaclav Havelin, Papa Gjorgj Pali në dytë, presidentin Chirac, a i kërkoj për atyre që ti dalin dim popët e Kosovës dhe fjalla ti kishte pesh. Unë gjatë vizitës e ti në Kosovë,
kur ne i dham një çmim, çmimin letërsia Shqipe, kam pas fatin edhe të jem bashkëshoqëru si ti në disa takime letrare me përfaqësuesit e rëndësishëm të institucioneve të Kosovës asaj kohe, dhe në gjitha këto është evokue kontributi i paqmushëm Ismail Kadares në lirinë e Kosovës. Kosova e kujton me shumë respekt dhe nderim këtë kontribut dhe ne i përulemi për herë veprës ti, jemi mirë njës punës e ti dhe veprën e ti do të përbrendsojmë brenda jetës rejt, realiteteve të reja dhe gjakimeve për ti qëndruar besnik rrugës europiane të trasuar për Kadare. Ai Kadare kishte një breng të përheshme për Kosovën, doj me një takim të 2021-it, kur foli gjatë për përpjekjet e tij madhore që të binte botën intelektuale për ndimore që të përçafonte kauzën e drejtë të popullit të Kosovës dhe popullit shqiptar në përgjithësi. Dhe ishte një lloj testamenti i tij, i cili edhe është shkruar në forma të ndryshme në veprën e tij, që shqiptarët në asnjë mënyrë nuk gëzojnë të bjerrin filozofin përëndimore të cilën e kishte trasuar Ibrahim Rugova si lider politik, e në cilën Kadare ishte një bashkëtar i madh ose një udhë ndryqusi jashtëzakonshëm. Cilat janë personalisht për ju veprat më të preferuara të Kadares? Si unë kam shkruar edhe një libër për këtë rast. Po, unë kam shkruar edhe një libër për Ismail Kadaren, cilën e ka botuar në Ufrin në vitin 2019, Ismail Kadare, kryzime letrare dhe kulturore, dhe e marrë me një pjesë bukur të madhe të veprës ti. Unë ma gjepsem prej qështit marziseve në të ketakimin e 14 qëshore që është 2 jave, 2 ditët për para, ja përmenda dhe vetëm busqeshe. Qështit marzis për mua është një vepër madhështore. Është një vepër në cilën humori dhe inteligjenca bashkëtojnë në mënyrë perfekte. Padyshim Pallati i Ëndrrave është kryevepër, siç është një vepër e madhe edhe Nata me Hën, e cila është shkruar në kushte dhe në një klim shumë të egër, por që është një hesht e madhe në zemrën të gjithë atyre që ushtrojnë dhunë mbi jetët njerëzore. Kam lexuar me shumë admirim disa herë kronik në Gurë, pastaj generalin e ushtrisë Dekën natyrisht dhe Prillin e Thyrë, që janë bërë si të thuash vepra të zemrës. Por është edhe një libër interesant që nështë asështë sështë atë që i përmenën kritikin letrare, që për mua është një kryevepër, është Qorfermani. Qorfermani është një kryevepër e Kadares, edhe gjithë lexuesit e tij që nuk kanë mbritë ta lexojnë, i sugjeroj që ta lexojnë këtë libër. Kadarea ka botuar edhe së fundi, ka publikuar në 98-ën, kur ka nisur lufta në Kosovë, librin Tri këngëzije për Kosovën, apo jo? Për Kosovën, po. Po, është një vepër që ka zhuar shumë interesim në atë ku në botën tonë, por edhe më gjërë, bota intelektuale, Kadarene ka pasur gjithmonë referencë kur është marrë me çështjen e Kosovës. Në të gjitha debatet kulturore, intelektuale që janë zhvilluar në përëndim për Kosovën, veprat e Kadares, edhe kjo trikëngëzie është cituar dhe është një monument i rëndësishëm për kuptuar atë intrigën e madhe që është vërtit rreth Kosovës, e në cilën Kadarej ka hedhë dritë si askush me talentin dhe inteligencën e ti të jashtëzakonshme, me gjuhën e ti të bukur dhe me argumentet e ti të forta. Si ishte sot mes shqiptarësh në Kosovë dita, si u shpërnda ky lajm, si u përjetua? Si e... Unë personalisht isha i tmerruar edhe për faktin se u takova para pak ditësh. Të gjithë ata që i kam takuar i kam parë të zëmt si asnjëherë më parë, flas për njerëz që jetojnë në veprën letrare, kanë jetuar e kanë lexuar. Miqtë e mi, më thret një mik i cili nuk është i fushës letërsisë, po është një personazh i rëndësishëm i Kosovës, ish komandant i luftës, thotë, "Nduhet të ngushëllime." Tash faleminderit, thotë, "Nuk e kam besuar që edhe komandantit i dalin lët." Por sot të kam qajt për Kadaren, kam qajt, sepse, thot, mu duk bota shqiptare
u bë më e vogël. Unë i thëmë, jo, vepra Katares e ka bërë botën shqiptare shumë të madhe dhe ne kreç duhet bëjmë është ta lexojmë atë, ta përbrendsojmë atë, ta bëjmë pjesë të vetdijes tonë dhe të ecim shtigjeve të reja që ka kriju Katare e cilat i ka ndryshuar me artin e ti, me artin e ti e bukur. Pa dyshim, ne kujtojmë edhe kreç kontributin e ti, po flasin tash jo vetëm letrar, por angazhimin e ti direkt për Kosovën. Kujtojmë të për teleshikusit e juj që Katare i shkruan parathënien Ibrahim Rugovës librit Çështja e Kosovës që botohet në Francë që zgjon një interesim të jashtëzakonshëm. Vlerësimi që i bëhet Rugovës atë kohë është shumë i lartë, është kuptimin më të lartë fjalës, një vlerësim me epitetet më të dobishme për kohën. Ai madje e krahason presidentin e Kosovës të ngjan me një krisht të i cili ka një koror i cilin mund ta tallë çdo kush, por i cili thotë ndonë se pa institucione pritet me admirim nga gjithë presidentet e madje edhe nga popa. Ne kujtojmë këto për herë. Ai është pjesë e tërgjegjës sonë kulturore, politike e shoqërore. Absolutisht. Ishim duke parë pak më herët disa foto tuaja, ndoshta foto të bëra së fundmi. Po, ka qenë një lokal në Tiranë ku ai e pinte gjithmonë kafen e tij. Po. Dhe e dinin paka shumë të gjithë që nëse dëshironin të takonin e gjenin gjithmonë aty. Punktual në çdo ditë në të njëjtën orë i shoqëruar nga miqtë vet më të ngushtë, bashkëpunëtorët e vet më të ngushtë, po që çdo ditë aty. Shohim që edhe ti ke plot foto në atë vend. Aty jeni takuar shpesh apo janë foto disa herë? Jo, disa herë jam takuar aty. Unë jam edhe autor i shtëpisë botuese Unufri dhe me mikun e botuesin Bujar Hudri. Kemi pas rastin që disa herë të takohemi me të, bisedojmë në kushte dhe rrethana të ndryshme. Si që në takim me të e kujtoj me shumë gëzim, me shumë tani edhe me një lloj mallëngjimi që vjen e shtohet në zemrën time për mungesën që do ta kemi, sepse kultura shqiptare nuk e ka një autor dhe një intelektual për masave të Katares në horizont, dhe kjo është një dhimbje tjetër e madhe. Çfarë do të marrim mend ju personalisht nga Ismail Katare? Shumë gjëra do të mbaj mend është edhe një takim të bukur që kem pas bashkë me fëmijët e mi Luisin, Izabelën dhe bashortën e ditën. Ishte shumë i hareshëm atëherë, ishte shumë i gëzuar dhe dyfish i hareshëm se fëmijët kishin lexuar diçka nga vepra e tij dhe kjo e bëri të ndjetë shumë mirë, ju dha autografe dhe a i ka qenë një nga kështu takimet ku a i ka folën tërkohën, nuk ka pëshuar asë një herë. Dhe kjo takim është thadruar shumë në dërgjegjën time, edhe kryuse, edhe intelektuale. E për gjithë shqiptarët, në përmbyllje, si do të mbahet mend Ismail Katare tashmë në vitet që do të vinë? Do të mbahet mend si autori më i rëndësishëm i shekullit 20 dhe i fillimit të shekullit 21, si personaliteti më me ndikim në të gjitha rrjedhat kulturore, historike dhe shoqërore të këtyre kohëve, dhe si autori që i dha nderin dinitet artit dhe kulturës shqiptare duke i ngrit gjuhën shqipe në kuptimin më të lartë të fjalës në panteonin e vlerave më fisnike të artit botënor, ku rrin personalitetet bajon e thashë edhe në ndikim të mëngjesit, sot ai është toka është me varfër, për qëllë është me i pasër, sepse Katare është në panteonin e vlera më të larta, më sublime, aty ku rrinë Homeri e Dante, ku rrinë Kundera e Kafka, e ku rrinë shumë titan të letërsisë Shqipe. Zoti Ndue Ukaj, unë të falenderoj shumë për këtë lidhje edhe për gjithë shka ndatë me nësot. Falemderit. Knatësi, falemderit edhe njerë në gushlimet të gjithve. Falemderit që ishit me ne. Ndajemi këtu me Zotin Ukaj, do të kemi publicitet, këthemi pas pak në pjesën e tretë. Jemi këthyër, jemi sërish sot në ditën e trisht të ndarës nga jetat të shkrimtarit të madh Ismail Katare, sësi shpërcjell ky lajm sot në mediat botërore, kemi përgatitur një kronik që ndjekim tani. Mediat botërore i kanë kushtuar një vëmendje të veçantë ndarjes nga jeta të shkrimtarit Ismail Katare. Në Franca ty ku dhe zhvendosi krimtarin e ti pas largimit nga Shqipëria, France 24 shkruan. Tregimi i ti sofistikuar, shpesh i krahasuar me atë të George Orwell ose Franz Kafka, kishte në brëndësi metaforë dhe ironi për të zbuluar natyren e tiranisë në nësundimin e Hoxhës, i cili u dhehoqi Shqipërinë nga viti 1946 deri në vitin 1985.
Media e njohur Le Monde shkruan për ndarjen nga jeta të Kaderes dhe bën backgroundin historik të jetës së shkrimtarit më të njohur shqiptar në botë. Ai shpeshu këshillua të fitonte një çmim Nobel për punën e tij të madhe, e cila u gërmua në mitet dhe historinë e vendit të tij për të zbërthyer mekanizmat e totalitarizmit, shkruan Le Monde. Radio France International shkruan se Kadare përdori penën e tij si një armë vjedhurazi për të mbijetuar diktatorit komunist të Shqipërisë Enver Hoxha. Shkrimtari shqiptar thyen në radhët me komunistët e izoluar të Shqipërisë dhe iku në Paris disa muaj përpara se qeveria të rrëzojë në fillim të viteve 90, thuhet në artikullin e Radio France International. Shuhet romancieri dhe kolosi letërsisë shqiptare, kështu shkruan media prestigjioze Associated Press, që i kushton një artikull shkrimtarit shqiptar i cili u bë i njohur fal veprave të tij. Tregimet e tij alegorike nën komunizëm tërhoqën vlerësime ndërkombëtare, por ai këmbguli se nuk ishte një shkrimtar politik, kështu shkruan prestigjioze britanike The Guardian. Kohët e errta sjellin surpriza të pakëndshme, por të bukura. Letërsia ka prodhuar shpesh vepra madhështore në epokat e errta, sikur të kërkonte të korrigjonte fatkesin që u shkaktuar njerëzve. Kështu ka deklaruar disa kohë më parë Kadare në një intervistë për AFP-n, e cila rikthehet për publikun pas vdekjes së shkrimtarit. Vëmendje për jetën dhe veprën e tij kanë kushtuar edhe media italiane ANSA dhe ajo greke Protothema. Ky ishte materiali, sigurisht që sot edhe rrjetet sociale kanë qenë të mbushura me mesazhe ngushëllimi nga personalitete të ndryshëm, po jo vetëm, nga të gjithë praktikisht. Pjesa më e madhe, të gjithë kanë hedhur diçka, qoftë ata që kanë pasur mundësinë të atakojnë, ta njohin, po sigurisht mbi të gjitha lexuesi i tij. Të gjithë para Ismailit në radhë të parë jemi lexues, kështu që secili hodhi diçka, ndoshta për ta kujtuar, për të ngushëlluar dhe për të uruar prehje të paqë pa diskutim të shkrimtarit tonë të madh. Mund të sillim disa mbulime të personazheve të ndryshëm që kanë postuar, po gjithsesi kanë qenë të shumtë edhe asnjëherë s'do ishte mjaftueshëm t'i sillim, por ajo që dua unë që të kujtojmë edhe njëherë një fragment nga intervistat që ka dhënë Ismail Kadare, ka qenë një nga intervistat e fundit, ku ai ka folur gjithashtu për letërsinë. Një fragment interesant që kemi shkëputur. Le ta ndjekim. Jeta në një farë mënyrë është një ëndër e bukur, që ka ushqyer letërsinë gjatë mi vjeçarve, dhe unë jam ligësuar që e kam jetuar jetën. Ka jetë pa brenga. Kur bën diçka që e di që nuk vdes, nuk ke frikë. Frika kryesore në jetë është vdekja. Kur shkrimtari shkruan, ai çlirohet nga vdekja. Kur çlirohet nga vdekja, do të thotë se jeta për të është e pafundme. Ky ishte një fragment i Ismail Kadares nga intervistat e tij të shumta, për fatin tonë të madh kemi një arkiv të pasur me të. Do doja që gjithashtu një poezi nga poezitë e Ismail Kadares, poezi të bukura, të cilat në fakt janë të shumta dhe që është vështirë të zgjedhësh, po do doja që të ndaja gjatë prej tyre. Atëherë, Kristal, ka kohë që shihemi dhe ndjej se të harroj unë dal nga dal, si vdes të kun kujtimi ytë, si vdesin flokët dhe gjithë shka. Tani kërkoj unë poshtë e lartë një vend ku ty të lëshoj, një strofë anota një brilant, ku të lë të puth të shkoj. Nësë të pranoft as një varas që mermera mor kristal, mos duhet valë prap të mbartë, gjusë më të vdekur, gjusë më të gjallë. Në zgjet shahan ku të hedh, në zgjet shahon ku të hedh, të gjej një fusha një lulnaj, ku butësisht, por si polen gjithkund, gjithkund të shpërndaj. Dhe një poezi tjetër, gjithashtu të Ismail Kadares, të cilën do doja ta lexoja sepse është një poezi e cila gjithashtu është kthyer edhe në një këngë të cilën e duam fort. Në parkun që mbuluan fletët, të dy ne ecim qetësisht. Pas shijes së saj ka shtruar vjeshta qilim të verdh natyrisht. Dhe ndoshta si një ëndër e zbehtë ju fanit një muzë givon, ky park që kanë mbuluar fletët, ku pas kaq sheku i shti po shkon. Nga vagabondët me cigaret i mos u trëmbe dashur kot, imazhin tënd as dinozaurët, sheku i më parë së shtypën dot. Që ti të vije kaq e bukur me këta flok, me këta hap,
toka të egrën Klim e Zbuti dhe akullnajat ktheu mbrapsht. Dhe s'kisht se si të ndodhte ndryshe, s'kisht se si, u desh të zhdukeshin përbindëshat që te kjo bot të vjeti. E sigurisht, nuk do doja në fakt ta lexoja poezin që të gjithë e din përmendësh, poezin e Mallit, që sa herë që bie shi, është një poezi që na vjen të gjithëve ndërmend dhe që e ndajmë njëri tjetrin. Kjo është përjetësia. Kjo është ajo që Ismail Kadare ka fituar tashmë me veprën e tij të jashtëzakonshme. Në çdo moment do na kujtohet, në çdo çast do na shfaqet një varg apo një rresht i tij. Ismaili i Madh nuk është fizikisht, por pa diskutim ka lënë një vepër të jashtëzakonshme, një dhuratë kombit shqiptar, të cilën ai e ndërtoi dhe e thuri ditë pas dite në gjithë ekzistencën e tij. Mirënjohse për gjithçka që ka kontribuar, gjithçka që ka dhënë shqiptarëve. Ismail Kadare sot në këtë ditë, por mirënjohja jam e sigurt që është sot e shumëfisht mes gjithë shqiptarëve, të cilët sot janë të trisht për këtë humbje fizike të tij, por që pa diskutim, në zemrat e tyre dhe në mendjet e tyre, Ismail Kadare dhe mendimet e tij do të jenë gjithmonë të forta dhe imponuese, ndikuese pa diskutim. Ne të dashur miq, do të ndajemi këtu sepse jemi në fund praktikisht të programit të sotëm. Ishte një program i dedikuar Ismailit të Madh në këtë ditë të trisht për të gjithë shqiptarët. Ismailit të Madh, i cili sot është mes perëndive, aty kë ka vendin. Faleminderit Ismail Kadares për gjithçka që ka dhënë letërsisht shqipe. Faleminderit të dashur miq që na ndoqët sot. Shihemi nesër, kalofshi mirë.